Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, USAID, po mbështet në Tiranë një program që ndihmon personat me aftësi të kufizuara. Pjesë e këtij programi u bën fillimisht 20 gradë vajza me aftësi të kufizuara në shikim, dëgjim dhe lëvizje. Ato morën këshilla mjekësore, sportive dhe vetëmbrojtje nga vullnetare amerikane. Në Shqipëri ka diskriminim dhe rreziqe të shumta për personat me aftësi të kufizuara. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Një grup vullnetare shqiptare dhe amerikane po zhvilloi në Tiranë këto ditë programin Wild në dobi të grave dhe vajzave me aftësi të kufizuara. Anisa Proda, pjesë e këtij komuniteti, është specialiste në Drejtorinë për Kujdesit Shoqëror dhe Shërbimeve të Integruara në Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Nuk duam që të jemi vetëm përfitues pasiv të skemave të mbrojtjes shoqërore, ku shteti jep disa para çdo muaj dhe neve përfitojmë, por ne duam që të jemi mbi të gjitha kontribus në shoqëri, prandaj përpiqemi që të kemi të drejtën tonë për të punësuar, prandaj përpiqemi që të shkollohemi. Ky trajnim u organizua për të fuqizuar vajzat dhe gratë që të përballojnë diskriminimin e dyfisht për shkak të gjinisë dhe për shkak të aftësisë së kufizuar. Pranvera Qyra nga Elbasani, studente për psikologji, është optimiste për jetën e saj. Ajo thotë se në këto takime mësojnë për herë më shumë për të drejtat e tyre. Jeta ime e përditshme është më se normale, them, për pozicionin që kam. Sepse qëmë në mëgjes, shkoj në fakultet, jam në vitit 3 për psikologi. Këthe jem në shtëpi, vazhdoj rutinën e përditshme, sepse bashkëtoj me një djalë, pra bëj një jetë familjarë dhe akademike. Shqipëria ka aktualisht rreth 11.000 të verbër, por shumë prej tyre dobësia në shikim nuk i pengon të bëhen zot të vetes. Elida Çela nga Elbasani e sapo diplomuar master në shërbime sociale, tani po kërkon punë në shumë vende. Kemi përmirësime, por ende duhet shumë punë për të bërë. Akoma njerëzit kanë atë mentalitetin e dobët, akoma nuk na afrohen ato gjërat e nevojshme, ka shumë punë për të bërë. Duhet të dinë që të na kuptojnë dhe duhet të dinë që të na trajtojnë si të barabartë, ashtu sikur se dhe jemi të barabartë në të gjitha aspektet. Persona me aftësi të kufizuara që përfitojnë një pagesë shtetërore aktualisht në Shqipëri janë rreth 162 vet, por nevoja është shumë e madhe. Megjithatë, shoqëria po i mbështet ata për erë më fort. Irena Oruça i thot me gjuhën e shenjave se pengesat janë të mëdha dhe shumë njerëz ende nuk i kuptojnë vështirësitë e këtij grupimi. Është vërtet, jo, nuk ndihem ndihmuar me personat e tjerë. Ata mendojnë që ne jemi nuk jemi normal. Personat e jashtë na shikojnë se ne jemi njerëz probleme mendore. Kështu që ne shihemi se jemi njerëz me ta mendore, por nuk jemi të tillë. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, 13% e numrit të përgjithshëm të popullsisë janë persona me aftësi të kufizuara. Në shtetet me varfëri të lartë, edhe numri i tyre është më i lartë. Bonnie Scott është vullnetare nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jeton prej 18 muajsh në Shqipëri, duke ndihmuar personat me aftësi të kufizuara. And they're here helping today with this self-defense training. Ne këtu sot po zhvillojmë një trajnim për vetëmbrojtje, si të kujdesen këto vajza për veten, dhe këto janë mësime të domosdoshme për këdo, thot Boni. You know, in America we discriminate against disabled people as well. So discrimination is fairly common. Edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës diskriminohen personat me aftësi të kufizuara. Diskriminimi për ta është i zakonshëm kudo, thot vullnetarja Boni Scott. Mësimet mbi vetëmbrojtjen dhe mjekësinë janë me rëndësi, por kryesorja, thot ajo, është që këto vajza të zbulojnë fuqitë e tyre, të ndjehen të sigurta dhe të lira. Vullnetarët dhe programi Wild në Shqipëri kanë shumë mbështetës si Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID, Mobility International USA, Qendra Rinore e Tiranës, Organizata Rinore e Rias dhe Fondacioni Shqiptari Personave me Aftësi të Kufizuara, dhe kështu ata ndjehen më pak të vetmuar dhe më shumë të sigurt për jetën e tyre. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.